Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin kulturor të magazinës Art Kultur në RTK 4. Me shfaqjen kopshtihijeve, me temë për masakrën e kryer ndaj familjes Bugujevci në Podujev nga forcat serbe në luftën e fundit në Kosovë, nis sot në Gjilan, edicioni 33 i festivalit të dramës originale Shqipe Talia e Flakës. Festivali Talia e Flakës mbahet në kuadër të manifestimit mbarkombëtar multikulturor Flaka e Janarit që mbahet në Gjilan. Në edicionin e si vjetme të Talisë së Flakës do të shfaqen 6 faqe teatrale, kopshti i hijeve i teatrit të Gjilanit, shtëpia e Zotit, koprodukcioni i teatrit kombëtar të Kosovës, atit të Tiranës dhe teatrit shqiptar të Shkupit, grafite ti teatrit të Preshevës, Hana po fluturani teatrit të Ferizajt, arbri i teatrit Oda dhe Klub Albania e teatrit kombëtar të Kosovës. Si pas organizatorëve të Talias, shmimet e festivalit do të bëhen publike në fund të manifestimit Flaka Janarit. Të gjitha shfaqet mbahen pra në teatrin e Gjilane duke filluar nga ora 20. Se kur dhe me çfarë do të nisin sezonin shfaqet në teatrot e qyteteve të Kosovës, sot kemi zgjedhur Prizrenin, ku përmes video e lidhjes kemi knaqësin të flasim me drejtorin e teatrit Bekim Femiu, Burim Mustafa. Përshëndetje, zotri Mustafa. Përshëndetje. Kemi dëgjuar se tani në fund të janari, do të filloni me sezonin 2024 me një premier. Shfaqja quhet pra audienca me regji të Bashkim Ramadanit, autorit Havel. Dhe shfaqja e Vaclav Havel flet për sfidat sa ishte dramaturg, pra dramaturg i dëbuar, e i burgosur para se të bëj president, presidenti ish Çekoslovakisë atëherë, i cili mandej deri në vitin 2003 ishte dhe presidenti Çekisë. Më trego, Burim, si është adaptuar puna e Havelit, po ju pyes edhe si producenti shfaqjes. Po, do të thotë sezonin e ri teatror do ta fillojmë me shfaqjen e audienca të autorit Vaclav Havel. Premiera do të jetë me 29 janar. Do të thotë hënën e ardhshme në studion në Black Box në objektin e Qendrës Kulturore Bushnjaku, ku jemi momentalisht duke vepruar ne si teatr, pas që objekti kryesor i teatrit është në renovim. Sa i përket shfaqjes, më i më thonë se regjisori ka një koncept interesant regjisorial, do të thotë si skenografik, por ashtu edhe si loj. Audienca vjen në një format që nuk është po më herët, por mos më zbulu më shumë rreth trajtimit regjisorial dhe do të thotë koncepti si skenografisë e tjera, i shtoj publikun që prej të hanës, të martën dhe të mërkurën, të ta shohë shfaqjen. Premiera. Po. Dhe më trego si u thet si institucioni, çfarë keni planifikuar për këtë vit? Do të thotë këtë vit po e fillojmë me premierën e shfaqjes Havelit për të vazhduar pastaj me projekte treja teatrore. Do të fillojmë, do të thotë gjatë muajit shkurt përgatitjet për shfaqjen e re, e cila do të punohet gjatë muajit mars dhe premiera e saj do të jetë në prill. Pastaj do të vazhdoj me projekte tjera teatrore. Projekti i dytë për vitin planifikuar do të realizohet në teatrin në ambient të hapur. Është skenari Butrin të Pashës, i cili pat fituar në konkursin ton të dramës bashkore Shqipe të vitin e kaluar, kontempora. Për cilën isha dorësht edhe mundohet me folje dhe pak për këtë, do të me si teatr vitet nga luke me fillu me dramës bashkore Shqipe, të quajtur kontempora, ku dramaturg të ri konkurojnë, tekstet ledzohen do të para publikës i ledzime skenike dhe cili për teksteve fiton për juris profesionale i skenohet vitin të ashtë. Dhe vetë në skenë. Po, si vjetë do t'i nëskerojmë një një mbrej atyre tekste, është tekste i dytë që do të realizohet këtë vit, dhe po ashtu do të matë dhe edicioni, nga fundi i vitit do të matë dhe edicioni i dytë i kontemporës. Dhe, zotir Mustafa, do të ketë edhe shfaqje për fëmi? Keni planifikuar?
Do të thot, vitin e kalum ne kemi punu një shfaqe për fëmijë, është pasoj se në traditën tonë që të pak të në shdo të dytër vit të bëjmë një shfaqe për fëmijë. Do të thot, si vjetë jemi bisedime me regjisorët për me dalë me plan programin vjetor. Gjasa të janë që do të bëhet një shfaqe për fëmijë, po ende nuk është definitive. E përmende pak ma herët që teatri është në renovim dhe beso se me gjitha teatrot që po flasim janë se në renovim. Kur do të hapët, apo se më duket që ju si Prizren kini filluar të partë jeni si komun me renovim të teatrit? Po, teatri ju tashmë po thuaj se një vit e gjysëm është në renovim dhe po shpresojmë që renovimit përfundoj nga maji i këti vitit. Që do tjetë një fejtë të gjajë madhe për teatrin tonë, sepse na tashënimi të gjysë jemi duke vepru në një objekt alternativ, i cili ka qeni pa funksionalizuar, dhe teatri jo në mori menaxhim, adaptoj ambientet, kryoj një sal alternative me 70-120 ullës, se ku ka vazhdu aktivitetin teatror, dhe do të të presim me padurim të kthehemi në objektin tonë kryesor ku infrastruktura e do të mundësoj do të thonë një punë shumë më komode dhe mundësi do të jenë shumë më të mëdha edhe për publikun tonë. Besim tek publiku, do të thotë nuk kemi publik të keq, të papërshtatshëm, të përshtatshëm, po si e kishit përshkruar publikun një tuaj, sa ju përcjell? Infrastruktura, besoj që nga dikton do të të dhe kapacitetin e publikët si dhe do të vizitom të atër. Dhe sa ishim në objektin kryesor të atër, do dhe ishte një tren në rritje i publikët, ta shqeve në këtë objekt alternativ, kërë nuk është në qëndër shqetjetët, është më në periferi, edhe është interesimi pak më ju që sa në objektin kryesor. Ata të shamisht fanatik të atër, të gjenë ku do që e mirë, po ne kishim, do të thonë, ide tjera, plane tjera për të trende në rritjet në vrit publikët, në gjatë që u dëshmun në vitin e partë mandatit tim në objektin kryesor, po shpresojmë që të kthehemi sa më shpejt atje, sepse publiku nuk i ka fajt kur, pse s'vjen në teatr, si e ne si menaxher të teatrëve, du të me bëhet sa më shumë për me informuar dhe me afru publikun afër teatrit. Po pra, publikut nuk i duhet ndonjë mbiemër. Sa duhet mbështetje, duhet mbështetje më e madhe për të zmadhuar trupën e aktorëve rezident që i keni atje? Ne për momentin funksionojmë me një trupë për 12 aktorëve, ku jemi të ndonë proporcionalisht që është vajza dhe që është djem, e cila si numër për momentin është besoje mjaftushme për funksionun një teatrë, pasi që me ligjin e debitashmë në fuqi të teatrëve, por edhe një ligjin e rrisë do të kaloj, që ka kaluar dhe të dy fushit së shpejti për kulturë, mundësot teatrëve që të angazhojnë edhe artistë jashtë në varsisht prej natyres e projekteve, të marë aktorët jashtë në regjistorë, skenografit e tjerë. Besoj se do të teatrë tashmë ka një qëndrushmëri, teatrët e qytetëve, pasi kanë buxhet solid për të realizu programet vjetore teatrore, ajo që në mundan është infrastruktura kulturore, pasi që shumica e teatrove, e objekteve teatrore nuk i plëcim pushtet, mirë po është një trend, do të thot, që është duke vazhdu me renovimet e objekteve, do urejt që të kryen sa ma shvetë, do urejt të kryen njërë në matë mirë të moshme, që në mundësojnjeve një punë shumë ma komode. Po që të trega një punën tuaj më mirë. Po, një dhe që nga një mire si do të thëtë menajment të atëror është burokracia e tepërt, do të thëtë që duhet me njekë për realizimin e një shfaqe, do të thëtë sa është që neve nuk duhet me bo një projektri, duhet me njekë procedura, sikurse me shtru asfalt ose me ndërtu në një autostradë. Dhe si janë raportet me teatrot tjera kosovare, zotri Mustafa? Frima e bashkëpunimit mes teatrëve, qyteteve në Kosovë është besoj jashtë zakonisht e mirë. Ne si teatër, vitin e kalim patëm fillu koproduksionin mes teatrëve qyteteve, ku gjatë rrugës nga u bashkan që të teatrë këmëtar.
do thot njëri prej koproduksioneve të para që u bë dhe që u dëshmu shumë i suksesshëm është Fausi në regjisë Fadit Hysaj, një projekt i iniciuar prej teatrit të qytetit Bekim Fejmiu në bashkëpunim me teatrin e Gjelanit, ku na u bashkangjitën edhe teatri kombëtar i Kosovës. Një projekt i dëshmuar, i cili ishte pjesëmarrës edhe në festivalin në Bar Kombëtar Mojsiu këtë vit. Pastaj në këtë frym të bashkëpunimit, ne vazhduam bashkëpunimin edhe me teatrin e qytetit Hadishevë në Gjakovë, ku realizuam në periudhën korrikisht vitit 2023 shoqen teatrore Mas për Mas, një tekst i Shakespeare-it, i cili nuk ishte në vend skenë më herët në teatrët shqiptare. Po ashtu edhe një ky projekt kogja i madh, si në trup skenografi në vëllumë, edhe ky ishte, do të thot, pjesë marrës në edicionin e vitit kaluar të festivalit barkomtar me ICU, pra prej ati numrit vogël shfaqjeve që ishin përzgjedhur për të përfaqësuar Kosovën në festivalin barkomtar, dy ishin, do të thot, shfaqjet ku na ishin bashkëprodhues. Dashta, pikrisht me ju pyte dhe për raportet që keni me Shqiprinë dhe Maqedoninë e Veriut, po ju vetë se pas kitë mbajt festivale barkomtare. Në shtetet ku nuk kërkohen tani më viza, do të performoni dikon, do të merë një pjesë, keni ftesë? Teatri jonë aty, sa në është donë mundësia, dhe tash, dhe të 2023, dhe në pako nga fundi 2022, dhe të pasit, kemi uftu shumë në profesi vale, po kryesisht në rajar. Për si vjetë, do të thotë, kemi bo aplikime në betët për të pasë ku kalojmë apo ku nuk kalojmë. Këto iniciativë, kësajrat e festivalin barkomtar, ajo është iniciativë e tri ministrive që organizohet pastaj si implementus prej tri teatrave komtare, ku na teatrat e qyteteve aty jemi vetëm pjesëmarrëse, ajo varësisht prej produktit teatror, a kualifikohemi ajo. Për këtë vit, në vetët shojmë, kemi edhe ftesa, po shpesher kostoja e transportit dhe logistikët nga përfizon për me shku në vendër shumë atë larkëta. Po shpesojmë që kemi premtime për Ministrisë Kulturës, do të bëjmë thirrje për mbështetje të teatrëve për turne, pjesëmarrje në festivale, po produksione me Shqipërinë. Do të tani po e zbuloj se jemi duke punu për një projekt të rrotës në bashkëpunim me njerën për teatrëve të Shqipënisë, shpresojmë se do t'ja dalim, do t'na mbështetë Ministria Kulturës. Këto janë disa prej planeve për këtë vit. Zotëri Mustafa, ne falenderojmë për këto informacione që na i dhe. Dhe natyrisht që ju urojmë që kjo shfaqja e fundit cilin jeni duke pregaditur së bashku me Teatrin në Shqipëri, të ketë të realizohet mirë dhe të keni publikun, si dhe natyrisht me rregullimin e renovimin e teatrit, të kthehen edhe reprizat e gjitha shfaqjeve të cilat i keni punuar dhe në vitin 2023. Dhe tani ju themi edhe mirupafshim duke ju uruar edhe shumë shpërblime kombëtare e ndërkombëtare. Faleminderit shumë për ftesën, i bëj ftesë publikut që të vitë asho shfaqen e rritë, do të me 29, 30 dhe 31 janar, informatat rrëth lokacionit dhe rezervimit biletave mund t'i gjeni në rritë tona sociale në Facebook dhe Instagram, Teatri Bekim Fejmiu. Ju presim me padurim. Faleminderit, zotri Mustafa, miru pafshe. Faleminderit. Vazhdojmë informacionet të tjera. Si pjesë e bashkëpunimit të radhës me ambasadën suedeze, sot në Prishtinë orën 19, do të shfaqet filmi Drifters, dram suedeze e vitit 2015 me skenar dhe regji nga Peter Grönlund. Drifters është një dram sociale thriller për luftën e minas, shitëse e drogës për mbijetesë. Drifters është një vështrim intenziv dhe thellësisht tërheqës për jetën dhe mbijetesën e një gruaje në marginat e shoqërisë. E pas nesër, po në Kino Armata, do të shfaqet filmi Hotel i vitit 2013 me regji dhe skenar nga Lisa Langseth, që është një dram që tregon historinë e Erikas, një gruaje re dhe e bukur, me një jetë përsosur deri kur gjithçka shëmbet për te. Të kujtojmë si Kino Armata, pra është hapësirë publike në Prishtinë që promovon kulturë alternative dhe dialog shoqëror.
Asociacioni i artistëve të Kosovës ka ftuar Ardashësit në hapjen solemne të ekspozitës shëtitëse, e cila do të mbahet nesër në qendrën e kulturës Hasan Prishtina në Vushtrri. Ekspozita mbështetet nga Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit, nga Asociacioni Artistëve Vizual, Komuna e Vushtrisë, e Mitrovicës dhe Shoqata Artistëve Figurate. Në ekspozit do të promovojnë punën e tyre rreth 30 artist. Në kuadër të përditësimit dhe redaktimit të Wikipedias, e cila është enciklopedi falas në internet, Wikimedianët e gjuhës shqipe, të cilët promovojnë dhe mbështesin zhvillimin e Wikipedias dhe projekteve Wiki në territoret shqipfolëse, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, kanë bërë ftesë që në muajin shkurt të mblidhen për të shkruar të paktën një artikull për një fshat me titull Një fshat, një artikull. Qëllimi i kësaj iniciative është të përmirësohen dhe të përditësohen artikujt në Wikipedia për një fshat shqiptar. Për ju që dëshironi të bashkoheni kësaj iniciative, mund të regjistroheni përmes e-mailave që kanë publikuar Wikimedianët e gjuhës shqipe në faqen e tyre zyrtare. Qendra Kulturore Shqiptaro-Amerikane e Texasit për dashamirët e librit dhe kulturës ka njoftuar dhe kam ftuar të jenë prezent në komunitetin shqiptar-amerikan në Lewisville të Texasit më 29 janar ku do të bëhet promovimi i librit Këpuca e aktorit nga autori Visar Zhiti. Të gjithë antarët e komunitetit që do të marrin pjesë në këtë ngjarje, do të kenë mundësi të shkëmbimit të mendimeve mbi autorin dhe romanin. Ndër aktivitetet e fundit që ka organizuar kjo qendër është dita e veteranit në fund të vitit të kaluar, ku përkujtuan sakrificën, angazhimin dhe kontributin e veteranëve për sjelljen e lirisë dhe pavarësisë për popullin e Kosovës. Në kuadër të qendrës kulturore shqiptaro-amerikane funksionon edhe shkolla shqipe. Qiftelia është një instrument i njohur i traditës shqiptare që ka qenë ndërsheku i pjesë e ceremonive e festiveve të ndryshme dhe sot, ajo është ende një instrument popullor i përhapur dhe i preferuar në mesin e shqiptarëve. Në vendin tonë, ende ka mjeshtër të cilët merren me prodhimin e qiftelisë dhe në mesin e tyre është edhe Avdi Haxha, i cili merret me këtë zanat tash e mbi 40 vite. Të ndjekim deklaratat e mjeshtrit Avdi Haxha dhe etnologut Fahri Sheqiri, dhënë për programin e mëngjesit, respektivisht kolegës Ganimete Baliut. Qiftelia punohet në shumë mënyra, punohet me dorë lirë, punohet me masina, tash këna bo pak mjetë pak ma shumë, dhe pak ma letë, nam ka letu puna, për para ka qenë jetë punë primitive, tash është pak ma letë, se i kena mjetët më grëposen. Unë preferoj drunin arëm ati, për kjo është një dru arë, është i grëposën, këtu, tu u grëposën me maqin, edhe tash, për mja vendosit bishtin këtu, duhet me prej shara ta në qaf, këtu, edhe mja në gjitë bishtin, atëhere e lmojmë me shlajferica, me kemjet e lmimit, edhe janë gjesë më dhe kapokun, edhe atëhere fillojmë mja në gjitë notat, mja në dhejt e përfundimi. Qiftelia është një instrument muzikor i trashëguar brez pas brez nga popullë shqiptarë, që është një simbol instrumente muzikore shqiptare, ndërtohet prej dy pjesëve kryesore, koka e qiftelisë dhe bishti. E punojnë mjeshtrit popullor prej kohrave të lashta dhe është trashëguar gjerë në ditët e sotme. Ka tingull jashtëzakonisht të bukur që shoqërohet edhe me veglat e tjera në këngë të ndryshme popullore, me festa, festivale të ndryshme, në përdasma të ndryshme. Do të thonë kjo traditë është trashëguar brez pas breze dhe ka një histori mjaft të lashtë që është bartur deri në ditët e sotme. Dizajnin e kam gati si prioritet shtu numër ne, dizajnit i bëj vetë për shkak se artën si artë e kom ndërë gjithë dhe ka shku përdore. Dizajnë jam në gjendë e mi bo shfar dhe dizajnë me Shqipon, me Skanderbe, me qka të jenë diska, i boj vetë dizajnët.
Shikues të ndëruar, këtu po e përfundojmë edicionin e sotëm të magazinës Art Kultur, ku çdo ditë në orën 19:00 jemi me ju në RTK4, RTK3, në faqen zyrtare të Radio Televizionit të Kosovës, në Facebook dhe në YouTube. Miru pafshim pra sërish nesër, në të njëjtën kohë.